Enver Thaçi, veteran i ushtrisë çlirimtare, toku në Mirush, batalioni 2, brigada 122 Ymer Krasniqi, zonë operative Pashtrikut. Na kemi ardhën me zemrë me shpirt, sepse i vetmi kryeministër është prej 112 që kërkesat e popullit për t'i arritur është Albin Kurti. Edhe kam mbështetjen tonë çelikt. A mendon që ka me fitu me përqindje të njëjtë? Patjetër, populli është kthjellën, sepse terminalet i kthej, tokat bujqësore veç është i kthyen, të gjitha, ushtrien nga 38 milion euro që ka qenë buxheti ka prunë 380 milion, katër stacionet policisë në veri, edhe edhe në Leshak, e ren, edhe i murë sipërfaqe tokësore në Leshak, dihet ajo është për polici, sepse Serbia jashta ushtria fort, krye me Albin Kurtin për ndryshe, prap i bon ato të gjitha që i ka bon.